këtë vit Babagjyshi do t'i shkruajnë online. Me vërtet? Edhe këtë vit, Megatek kujdeset që t'i bëj fëmijët e lumtur. Nëse mosha jote është deri në 7 vjeç, shkruaj Babagjyshit online për një dhuratë. Janë mira dhurata në pritje për të shpërndarë në të gjithë Shqipërinë. Kliko në megateksa.com dhe shkruaj Babagjyshit online. Kujdes të shkruash adresën e saktë. Një dhuratë do të vijë tek ti deri natën e vitit të ri. Ndërkohë, sillu mirë me familjen dhe miqtë e tu. Shkruaj në Megatek Online tani. Online është Babagjyshi 2021. Megatek. Bëje mirë, bëje vetë.